Mariguna, një nën me shumësie, kështu është kombinuar me djalin e saj. Mariguna mban në duar dhuratën e fundvitit. Modelja e njohur Mariguna Krasnici, muajt e fundit ka marrë repetitin nën. Ajo, për pak ku, riktheu linja trupore, ashtu si kishte para shtatë zanis. Ajo mban në duar djalin e saj, Mason, ku duket e plotësuar dhe që të dy me një kombinim neveshje perfekt. Ndryshe, Mariguna është martuar me boksierin Haxhi Krasnicin në një dasëm e cila u përfol mjaft shumë në vendin ton dhe me mësafir shumë të ftuar. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.